Live from Tirana. Live from Tirana. Ndërkohë që unë tani jam me Genta Gjalpin këtu, e cila sapo i është bashkuar studios. Kemi patur një dy vështirësi të vogla, megjithatë shpresojmë tani Gentën e kemi ashtu siç duhet në form edhe gati për të bërë një program interesant për gjithë ju që po na dëgjoni tani në Top Albana Radio. Gent, mirë se na vjen. Mirë se u gjeta. Si të kemi? Mirë si jeni ju. Super. Do të flasim çik për Big Brotherin bashkë. Edhe besoj që ti e ke ndjekur këtë edicion, ke qenë herë të tjera plot në Top Albana Radio për të folur eksaktësisht për këtë. Jo për këtë Big Brother, po për këtë punë. Po, po, unë jam ekspertja e Big Brother sa dhe kur do që ndodhin. Këndshëm, këndshëm. Po si po të duket këtë vit? Shumë interesant, shumë i larrishëm. Të ka sjellë në një feedback, në një nga personazhet? Po, më kanë sjellë të gjithë në përgjithësi një feedback negativ. E ti, jo, nuk do të bëjmë negative. I larmishëm, po negativ. Po, jo, më, a kuptoj. Lej një status para se të... ta shoh të shtunave, them më parë merrim kokoshka me vete, tani duhet të marrim Xanax me vete, ti shoh. Se bëj shaka, se janë të mirë thjesht as vetë se. Është i mirë që rata. I kanë kapur gjinë. E po qellon, gjëra që ndodhin janë. A e pe me siguri e pembrëm. Edhe pe atë që ndodhi me historinë e Luizit që mua për veten tim la pa fjalë, di çik më shumë sa. Dgjoj, unë këtë e kisha dëgjuar që kur ka hyrë Luizi si histori. Nuk besoj se është 100% e trilluar. Pse kishe dëgjuar? Kishe dëgjuar në transmetim apo? Jo, jo, nga miq. Aha. Miq që punojnë në një spital afër shtëpisë time. E kuptoj. Dhe më tha, "Kshu Luisi është i sëmur." I thash, "Mos është i sëmur nga trut." Jo, jo, tha, "Ka një sëmundje që vjen e kontrollon her pas here." Unë nuk kështë e kisha bërë status, dhe asë nuk dhe bëja kur një status ose diçka në lidhje me këtë, se është shumë personale. Sigurisht. Një njeri mund tjetë edhe me HIV dhe nuk kap se dele deklaron, jeton me të dhe është i kujdesshëm për veten dhe për të tjerët, kështu që nuk mendoj, asë vetë nuk di që atë mendoj. Edhe ato ata... Ne e dim si funksionon për analiza, para analiza duhet bërë esëll, jo pas 12 pjesë energjike. Exact, jam shumë konfuze, edhe nuk të shkruaj më status se që për sjelljet e Elisit që nuk më pëlqejnë, sepse për mua ai si personazh është djegur. Nuk do i jap rëndësinë time. Besoj që qëndron, po tani ne nuk e dim a është e vërteta gënjeshtra apo e vërteta e kundërta e gënjeshtrës në këtë rast. Po në këtë rast as ata vetë nuk e din. Besoj që jo. As ai vetë nuk e di, stafi bëri çmos që ai të jepte konfirmimin ose të tregonte të vërtetën, i dha çdo mundësi, në kuptimin e mirë të fjalës, i dha çdo mundësi, ai rrëshkiti. Ndoshta ka pasur një luftë brendshme shumë të madhe që nuk diti se cilin drejtim të marrë. Nëse ai do ishte vërtet i sëmur, unë isha e para, ai nuk ishte fare pse ndjeshe keq. Në një ditë, nëse unë do kem nevojë për ndihmën e shumë njerëzve, besoj se do e marr atë. Kështu që ai do e merrte atë ndihmë, nëse do pranonte se njerëz jemi dhe shëndeti është mbi të gjitha. Jo, e di. Çdo të them unë në këtë bisedë këndshëm që po bëjmë bashkë që nuk e di, jam kupton se unë e kuptoj shumë mirë. Në mendjen time e kam të gjitha në dialekt korçar edhe me shqiptare. Po çfarë bën vrej, i kuptojmë të tëra, nuk ka problem fare. Po puna është ajo që më ngacmon mua në këtë bisedë është kjo që, okay, nëse ka pasur një situatë të tillë, pra nëse vërtet është duke u përballë me një sëmundje të caktuar edhe absolutisht ne urojmë më të mirat në këtë sens. Unë mendoj që fakti që e përgjinjështroi atë që vet tha, okay, ndoshta për loj, ndoshta shërben, por për këtë doj që mendon me mendjen e tij dhe që Luisi nuk po themi fillimisht nuk i ka pëlqyer, pastaj ka dhënë një vibe të mirë, ndoshta me humorin, ndoshta me shkodrançet Marta Marsha, etj. Besoj që kjo ka qenë vërtet një kartë që ka luajtur kundër tij, ë. Ai është autogol. Autogol, e më keq. Më tepër kur bëhet fjalë të shëndeti. Yeah. Vetëm se shpresojmë që të jetë mirë. Absolutisht. Kjo është e parë. Por që dolën fjalët e mia të para, që kam thënë që momentin e parë që unë e kam parë ata, nuk e kam personale, se ngelën duke më shar gratë dhe është e habitshme sepse atë ngacmimin që bën ai ndaj Kiarës, atë hipje, atë kështu, e dikush e justifikon? Kam parë disa profile, 90% të profileve që e justifikojnë janë gra të moshës 35 deri në 55 vjeç që mëj se ajo si avar dhe djali po bëhet copash, janë më duke se janë pikërisht ato gra që justifikojnë burrin që rrafin gruan apo akoma më keq burrin që vret gruan dhe thonë mirja bëri asaj ku. Okej. E kuptoj. E kuptoj logjikën mbas gjës. E kuptoj logjikën mbas gjës. Është
është mbase ky rast jo, o gendë, është mbase rasti që ai vetë është disi në hallet e tij dhe nuk di të zgjedh, nuk di të veproj. E po atëherë mos hynte aty. Mos hynte aty. Se mori njëri për flokësh, hajde shko aty. Se mezi po të presin. Bilesun nuk e mbaja mend. Kam qenë shumë e vogël kur ka qenë Efet, edhe mbaj mend vetëm Kleti Musa Belliu me Anjeza Shahinin dhe pa të keq, domethënë u futa, u googëllova, këngë këtë i kisha dëgjuar, i kishte shumë të bukur apo kishte shumë vite që ai nuk ishte në si personazh, nuk ishte më në skenë. Po nga personazhet e tjerë bënë është pjesë. Ka patur ndonjë që të ka bërë përshtypje, për shembull Oltën, si e ke parë? Nuk është se ka pasur ndonjë pritshmëri nga Olta, domethënë zakonisht aktorët, unë njoh aktor, kanë një vetbesim të tepëruar, kur janë të bukur e kanë akoma më të tepëruar vetbesimin dhe arrogancën, e kanë si pjesë të karakterit. Nuk kisha ndonjë pritshmëri që Olta do ishte një angjël, një vajzë solare, sociale dhe domethënë për mua është një femër shumë e bukur, por ajo që e zbukuron më shumë njeriu është sjellja. Nëse ajo do ishte pak më solare dhe të kishte empati, të krijonte empati, ajo do ishte një super personazh, edhe pse do jetë, sepse ne e dim si funksionon, nuk më jep dëshirën që ta shoh. Edhe në momentet e saj më të bukura, më duket sikur do shpërtej erë pas tere. Më kujton shumë shoqe toksike të famshme për jashta, që kanë të njëjtën sjellje dhe se kuptoj, a vin nga Hollywoodi, a vin nga Los Angeles, nga shtëpitë me palma. A mendojnë që ai ai furgoni e quaj unë, ku dy njerëz flenë bashkë, natrullon, edhe mbeten brenda për ca kohë, do i shërbente akoma Big Brotherit, ndoshta do kuptoni më mirë personazhet në rrethana të tjera. Jo, ne i kemi kuptuar, se ne jemi shumë intuitiv dhe shumë të zgjuar, ne i kemi kuptuar tre ditë e para. Tani thjesht ata të vazhdojnë të zhvillojnë vetveten dhe situatat aty. Se kush janë personazhe pak më të spikatur dhe kush janë të tjerë për të mbushur shtëpinë, ajo gjë duket që javën e parë. Nuk e mendoj se fugoni apo të cilin një helikopter aty do i bëja ata të nxjerrin gjëra të tjera. Bën sens. Shkëputemi vetëm shkurtimisht dhe rikthehemi prapë me Genda Gjalbin për të vazhduar bisedën. Themi kështu në program bazë asaj këngës bukur që edhe Genda si pëlqeu shumë, Iggy Pop, Comments, Disc of the Day, e Johnny orën basorën Top Albania Radio sot. Bukur. Jemi prapë me Genda Gjalbin, siç duhet ishim, edhe po flasim për Big Brother VIP. E kemi pyetur pak për Luizin, e kemi pyetur pak për impresionet e saj të para si shikuese, edhe si një gocë që është shumë aktive në rrjetet sociale me radhë që ka eksperiencat e saj në shumë dimensione. Po tani do ta pyesësh çik Gend për Kiarën, dashash, për Kiarën. Nuk e njoh. Si të duket aty brenda? Shumë e bukur, shumë e ëmbël. Nuk është nevoja që ti jesh gore dhe ti jesh personazh. Domethënë ti jesh ose të zihesh. Ka personazhe që janë me ëmbëlsinë e vet, me thjeshtësinë e vet. Kiara është shumë e edukuar, shumë e bukur. Edhe flet bukur, është bukur, është kompleks. Nuk ofendon njerëj, nuk e kam parë ndonjëherë që të ngrej zërin. Është kompleks e këndshëm. Në këtë kohë që njerëzit janë të gjithë kështu, ku e ku të tregojnë agresivitetin, ajo që ndron, dhe në qofë se dhe jashtë dhe ishte kështu, do mbet shumë qefi që është një vajzë aq e mirë, asaj si intereson fare që a mendoj unë, dhe s'ka për ta parë, po që respekte, Kiara. Po mirë, po me Luizin si të duket? Jo. Nuk ashtu fare, nuk bëhet. Edhe ata të dy vetë e din. Po mirë, a menori që Luizin këtë gjënë, që po tani nuk duhet të themi po e akuzojmë, po që e pa mbrëm Shqipëria me radhë. Këtë qasjen e ti për t'i vënë gjithë ndyshim mes gënjeshtrës së vërtetë se bënin çike për Tiranë sy Kiarës në një mënyrë që po ga mashku ga forre mo ça preti. Kisha një shokun timun që pinte kështu TikTok, i thoshte të dashurës po vras veten për ty. TikTok, ç'a është ajo ato të bardha? E di? Si karamele të bardha? Se s'po kujtohen tani. Hiq një o nga TikToku dhe rregullin. TikTok. Reklam blog. Okej. Kështu, u janë nga forret viktimizuar. Gjuna. Elios Shurit, përshëndesim. Elios. Po mirë. Kiarën e shikon me Luizin si të pamundur. Po atëre mendojnë që gjithçka që do të bën në shtëpi mes të dyve është vetëm një lojë, është. Jo, po tani edhe unë, nëse një çun më vjen pastaj ka dhe shumë më bën komplimente më riafër, edhe sikur ti të mashkulli që u skam pikën e rëndësisë në ato ambiente që janë ata, detyrimisht do ndihesh pak e vlerësuar. Egon, do e kesh egon pak të vlerësuar.
A dhe beson që kjo është arsyeja? Vetë kjo është arsyeja. Edhe më besoj, edhe në qofë se do lidheshin, do dilnin të dielën nga spektakli të anën, do ishin ndarë ata të ty. Po, zotin, un jam njëshi intuitës dhe parashikimeve. Çka kam thënë un ka dal. Ke pat një mision me parashikime sot vërtet, edhe kështu që jo, nuk do të të ndlecoj fare për këtë. Pastaj, edhe pse kjo nuk është intervistë për mua, po edhe un kam përshtypjen që nuk janë çift ideal bashk, nuk takohen fare, nuk takohen. Syri, thot populli. Nuk takohen. Ti ha syri, thot populli. Po sta hëngë çik syri, një çift. Tani për Gentin që doli mbrëm, në një impresion të ndin, në një gabim që ti pen lojën e ti, ja, nga këndvështrimi jo gjithmonë? Mendoj se e bërtitura çdo njeriu i shkakton energji negative, madje dhe njerëzve për jashta. Bërtit, si mami ime, është në menopauzë. Do e nominojmë ta nxjerrim nga shtëpia. Më kujton Gentin ndonjë. Oh, edhe Gentin në menopauzë mund të jetë, po që gjoftë. Menopauzë është. Kjo mund të jetë diçka. Po për hyrje të reja në shtëpi, si? Ata që kishin hyrë dje, tani për Zotin nuk e njefja. Edhe më duken se do jenë njerëz shumë, do jenë sa për të mbushur shtëpinë. Kush është aty? Keshën shumë e hidhur sot me këta. Jo, mos jam e hidhur, jam realiste. Çfarë të them? Unë nuk e njefja, vëlla, nuk e kisha pasur. Nuk jam asnjëri nga ata që kanë hyrë dje. Jo, literalisht. Se ti i njef literalisht, më thuaj kë njefti. Okej, okay, okej, okay. Eci me Genta Gjalbis. Jo, nuk guxoj të sfidoj. Nuk guxoj të sfidoj, kështu që përmbaj. Ju, pra kë njifni nga ata. Okej, okay. Ata që përna të gjojnë ose të... më thoni tre filmat e fundit të Oltës. Tre filmat. Më thuaj tre filmat e fundit të Oltës. Olta është edhe aktore teatri. Okej, po dhe aktore filmi. Po mirë, më thuaj tre filmat e fundit të Oltës. Jo, unë nuk jam, do më thuash tani se do i ke. Do të bojkotoj emisionin. Nuk e kam ndjekur, nuk ti them dot. Jo, do më thuash. Po ku diun çka ne lorë të fit. Elios Shuli nesër. Elios Shuli nesër kur të vi. Unë Oltën nuk e di. Elios i di tre këngët e fundit të Irini Qiriakos me siguri, po tre filmat e fundit të Oltës nuk i di. Nuk i di. Po mirë, po kjo nuk e bën një person të parancishëm në po tani as Big Brother VIP. Po ashtu le ta bënin Big Brother siç ta kanë marrë ne nga bankat e shkollës drejtë të spektaklit. Isha un nga provimet e shkurtit kam ja u futur drejtë në Big Brother. Atë keq. Le ti marrin kështu pra. Po edhe ajo është një formulë që funksionon. Tani fut noi VIP of vllaç ta kemi çesh kur del me çorape të grisura. Ke vina nuk është VIP. Tani, VIP dhe ajo vetë e di që s'është, po që është super personazh, këtë nuk e mohojmë dot sepse është okay. E njohin të gjithë, edhe kalamajt e fshatit tim e njohin. Okidoki. Edhe Olta është një personazh e këtë pavarësisht çka, pavarësisht sa apo çendoja asaj, se do të dyshim. Po them, thuaj tre filmat e fundit të Oltës. Jo, unë nuk e ndjek Oltën si aktore filmi, realisht, ndoshta shumë të tjerë nuk i dinë. Edhe unë e di që ti e thua këtë se e di që askush nuk e di. Pra, këtë. Ne më beso që tre fotot e fundit të Kevinës kanë marrë më shumë like se. Po mirë, pastaj se funksionon bota kështu, nuk është fare. Tanë funksionon fama këtu dhe ata kanë munduar të bëjnë një diversitet. Po deri në një far pike, jo të futësh njerëz që si njeh kush. Okej. Okay. Më vjen shumë keq për këtë gjë, tani të lutem shumë. Okej, okay, e kuptoj logjikën tënde. Do të rrim. Jo, njerëz, jo, unë nuk e kam marr thjesht po diskutoj, po nuk është se e kam shumë personale, çdo njeri ka të drejtë të hyjë, të zhvillohet, të eci para. Patjetër që po. Po ti e ke në kontekstin që VIPs. Jo VIPs, personazhet janë më të këndshëm se VIPs. Okay. E kupton? Po ata personazhe që kanë hyrë dje në shtëpi. Janë të njohur për një pjesë të caktuar njerëzish ndoshta. Ndoshta nuk janë aq publik, po themi sa. Më beso, një familje mesatare shqiptare se ja ka për të s'ka për të mbajtur emrin nga fillimi derisa të dalin. Do thonë ajo me kaçurela, ai kshu ai ashtu sepse aty do t'i hanoj shumë. Po mirë, si shikon ti këtë cast që është tani, megjithatë që hyn mbrëm. Krahasuar me Big Brotherin e kaluar, sa dhe vjet kishte personazhe jo, që ndoshta nuk kishin. Jo, do jetë shumë i bukur, do ketë shumë sepse është akoma java e tretë dhe ne po flasim sikur është java para finales. Do ketë normalisht shumë zhvillime dhe kam i përshtypje që njerëzit do kthejnë shumë nga Olta për pozitivitet. E shikon pozitive Olta në shtëpi? Tani thell një gafore, nuk është pozitive, nuk është negative. Ah, okay. Por mendoj që do ketë ndonjë situatë që një Olta do fitoj shumë pëlqimin e publikut. E di si funksionojnë këto gjëra. Okej. Duke qenë se do jetë shumë gjatë. Deri tani e shkreta.
Gent, koha për ty të na thuash ç'të ka ngelur merak për të thënë në këtë bisedë që po bëjmë bashkë. Asgjë, ju dua shumë, më mungon shumë Eliosi. Më pëlqen të ri këtu. Po mirë. E di pse se nuk dal kur jam në premision, unë nuk shkoj. Okay. Sepse nuk dal bukur. Shef sa bukur është Albania Radio. Po. Unë jam i sigurt që ti del shumë bukur dhe dëgjohesh shumë bukur. Po. Por në televizor dal shumë e madhe. Po del koka si plazë. jam i sigurt që nuk është kështu. Përshëndes të gjithë ata që po më ndjekin nga makinat, se do të dëgjoj shumë Top Albania në makinë. Bukur shumë. Edhe kjo më pëlqen shumë edhe mua. Respekte shofera. Shumë shoferave. Shoferëve të kamionëve, të makinave, pse? Në veçantë të kamionave. Okay. Duket këndshëm. E gjendje se kaq shkënjë që të kishim në radio sot, unë e shijova. Do bëni prap. Do bëni prap se s'bën. Kështu që, kështu faleminderit shumë që gjetë kohën. Asgjë. Për të qenë mendë. Më të mirat për ty gjithmonë, edhe shihemi shpejt, dëgjohemi shpejt për çdo ditë në këtë Big Brother VIP. Dhe më vjen mirë që je kaq direkte, aq direkte sa që njerëz të ndryshëm që duan të mbajnë një komoditet radioje, studioje i vënë pozit, bravo të qoftë. Kjo pëlqen. Do i vetë Arian Çani këto një ditë doja t'rregoj shefi. E plak për ju që ta dëgjoj. Kam personale vet. Super, ja dhe i kamionist. Sa bukur. Paçi. Live from Tirana.